Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzdiles për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Kuron artritin dhe diabetin Ky frut bën mrekulli në shëndetin të uaj. Frut i manave është shumë i dobishëm për shëndetin e njëriut, ashtu si shumë fruta të tjera. Mjekësia e shekët të frut si qelës kyç për të kontroluar diabetin dhe artritin. Por jo vetëm, mani i bardhë shumë i dobishëm nëse vuan nga angthi, kapslëku, tensioni i lartë, kolesteroli i lartë, apo edhe sistemi imunitar. Diabeti Studimet të shumë të vëzhguan se konsumimi i manit të bardhë në formën e frutit, arrin të të ulte nivelin e sheqerit në gjak, pasi ti për mes enzimave që gjenden të këky kë frut, organizmi nuk përthith një shten që gjendet apo përdoret për përgatitjen e disa ushqimeve. Kolesteroli Ndërko, përsa i përket kolesterolit, nëse konsumohet mani i bardh për një periudhë nga 4 dhe në 8 javë, do të vje të re një ullje e kolesterolit dhe e triglicerideve në gjak. Efektet ansore, edhe pse kë frut është bimor, efektet e te kalimit të dozës së rekomanduar janë të shumta, duke njësër nga diareja, maramëndja, kapsë lëku, apo edhe fryërja e stomaku dhe e zorëve. Prandaj, këshilohë që kur të njësëni, ti konsumoni të keni kujdes mënyrën se si do të reagoj trupi juaj. Për personat të cilët marrin medikamente për trajtimin apo kurimin e diabetit, është e këshilueshme që të mos konsumohet ky frut. Si dhe gjithmonë këshillohuni me mjekun tuaj përpara se të merrni çdo vendim. Kush mund ta zëvendësoj manin e bardhë në dietën tuaj? të njëtën substancë që përmëndëm e gjeni edhe të këqërshit, manaferat, manat gogji dhe thanat. Për të shëruar diabetin, me ndimën e manit të zi, përgatis një qaj si pas recetës që mund të gjeni në vijim. Mani zi është shumë i shëndetshëm, i shishëm, i dobishëm në shumë mënyra. Ma një zdi mund të jetë zëvëndëstim natural i sheqerit, është ushqim i shëndetëshëm si për njërzit, ashtu edhe për kafshët shtëpijake. Frutet e pjekura dhe aromatike në gjërvjollës të erët hajnë të freskëta, të përpunuara apo të thara. Të thara mund të zëvëndësojnë sheqerin dhe për këtë shkak bluhen dhe përdoren si shtojcë përgatimin e ëmbëlsirave. Shërbejeni edhe për përpunimin e lëngjeve, kompostove, gjelatinës, shërupit dhe produkteve të tjera të njashme. Nga lëngjët e kuluara përftohet shërupi i cili rikujton mjaltin. Në mjekësin populore, këfrutet e freskëta të papjekura jepen kunder diarres në dërkash të pjekurat si laksativ i but. Lëngu i manit të zdi është antiseptik dhe jepet për kolitje më të lejt, kunder djersitjes dhe lagjes si edhe për shpëllarit të fytit, kur keni inflamacion dhe shpëlarje të zgabrës të gojës. Përfitimet të shumë të që mërni, nga konsumimi i manave të zdinjë. Me origin nga Persia, por për sheku janë të përhapër në të gjithë zonën e me zdhev, manje zdi është një frut i shishëm pëjor dhe shumë i vlerësuar gjatë muajve të verës. Me shien e ti të ëmbër dhe me pak acid, manje zdi është një ushqim i gjithanshëm. Pavarstisht kësa janë të pak të ata që e dinë se manat e zdinë, përmbajnë shumë lëndur shqyese dhe antioksidant të cilët ndihmojnë në parendalimi dhe trajtimin e shumë kushteve shëndecore. Tretje, fibra dietike të manit të zi përmjërsojnë tretjen dhe lëvizën e zorëve, duke parendaluar kapslëkun, fryërjen dhe ngërqet, për mëte për fibrat ulin nivelin e kolesterolit. Qarkullimi Mani i zdi përmban nivele të larta e të cilat rrisin rristin, prodhimin e qelizave të kuqët të gjakut dhe lehtësojnë mbushen me oksigen të organeve dhe indeve. Rezervatroli që përmban mani i zdi, relakson e në të gjakut duke përmirësuar qarkullimi dhe regullimin e presionit. Kanceri Antokianinat, vitamina A dhe C, dhe përbërjet e tjera polifelike dhe fitonutrientët i apin mani të zdi, fuqi, anti-inflamatore. Ky frut kundërve pron da të shkaktuar nga radikalet e lira. Shikimi Ze aksantina e mani të zdi zvogëlon stresin oksidativ në qelizat e syve duke parendaluar dëmtimin e retinës dhe sëmundje të tila si katarakte dhe degenerimi makular. Antiinflamator Gjethet e mani të zi kanë veti antiinflamatore që janë veçanërishtë dobishme kundër së mundjeve kronike si artriti, qaj i gjetheve të mani të zi është një ilac efektiv kundër dimbeve të kokës. Qaj i manit është një thesar shirës dhe vleras që përftohet nga gjethet e manave. Kjo për me rëndësishme rritet me bolëk në Shqipëri, por edhe në vëndet të tjera të botës. Sti pas të dhënave, këto gjethet të manit ndihmojnë dhe në një paracitit të shëndechme të lëkurës, këndër kolës dhe tëftotit, për qarkullimin e gjakut apo këndër dimbeve të stomakut, Gjithashtu përdoret për problemet me shikimin, pastrimin e mëlqis dhe forcimin e zemrës. Si pas të dhënave, gjetet e manave përmbajnë 25 herë më shumë kalcium se sa qumshti. Për mëte, për ato përmbajnë edhe 10 herë më shumë fiber se qaj e shil dhe më shumë hekur se spinaci. Minerale dhe antioksidantë antioksidantët si beta-karoteni dhe acidi absorbik. Gjendën me shumit manat dhe gjetet e tyre, ushimet e pasura me beta-karoten ndihmojnë në largimin e radikaleve të lira. Ul nivele të glukozës në gjak. Studimet në lidhje me diabetin ka në rritur në konkluzion se niveli glukozës në gjakun e pacientëve që pinin ekstrakt të manave u ndjeshëm në dy orët e para pas pyrjes së këti ekstrakti. Ull kolesterolin e keq, qaj i gjetheve të manave ndihmon në ullin e triglicerideve dhe kolesterolit të keq, redhi mirë duke i ardhër në ndimë zemrës. Lufton të ftotin, qaj i gjetheve të manave përdoret për të trajtuar problemet me mëlqinë, a i përdoret edhe kunder dhimbjeve të kolës, kokës, dhimbjeve të syrit, etheve, acarimit të fytit. Ky qaj përdoret edhe për të zmbrapsur simptomat e të tëftotit dhe shmangur rritin e baktereve. Tornik për gjakun, si pas të dhënave, qaj i gjetheve të manave për mirëson, qarkullimin e gjakut, e pastronat të dhe e forcon sistemin e përgjisti, Ky qaj që të son njerëva dhe pasuron gjakun, a i pastron mëlqin dhe veshkat. Përmban magnez, magnezi është ilbësor për funksionimin e nervave, moskujve dhe zemrës. A i rritë energjin e metabolizme dhe forcon kockat. Si të përgatisni, qaj në gjetheve të manave. Zdjeni 250 ml ujë dhe më pas Hidhni një lukë qaj me gjethet të thata manash. Zdjeni së bashku për 3 dhe në 5 minuta. Kulloni dhe shtoni e mbëlsu e të, të preferuar. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko subscribe, juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato. Falemin derit që e patë video në tonë. Shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Falemin derit.